Okej, faleminderit edhe ju. Spaku, spaku është në rrugë të mbarë, deshatë. Mirë, faleminderit, ditë të mbarë. Shkojmë tek të tjera telefonata, marrim të tjera opinione dhe mendime. Telefononi në numrin që keni në ekran për temën e ditës, por jeni të lirë edhe për të dhënë opinione dhe mendime të tjera shtesë. Mirëmëngjes, miqërt. Mirëmëngjes, ulet pak zërin e televizorit që mos të vijë me vonesë dhe të komunikojmë lirshëm dhe normalisht pa probleme dhe pritje. Ule pak zërin e televizorit dhe po, ju dëgjoj, cili është opinioni juaj? Opinioni, i herë, du një përshëndet, në një jam i e ty, të qa vesh ka herë një aty, kërse zëtë jasë që ata atëndin, pa janë dhe ka fillu më më kështu, pa nuk atëm dhe që shokës që e kam. Po, unë du një përshëndet dhe për këtë nadjet të djeles, për gjitha ta shqiptarët diaspor shqiptare që janë një jërgë, që janë ashtu që se ka dhejmë e ftyrën, kështë i ka shku që ka bojnë, qatë ka bojnë i si që është bojnë i Shqipërije dhe edhe gjithë do milionë, dhe në gjithë mija taj i përshëndes me tonë që kam zëmër dhe në lumi zëtë që janë dhejmë ftyrën ashtu që se ka të nëzirë, ne, e dyta. Po, se që dhe me thonë kjo dëzija shqiptare dhe kur shkone dhe në Amerikë thot, përveshe ty thona, ata diaspora hajdu dhe kriminele kur shi e ti si vjen ta, po shkone dhe thot, jam të boha prepe dhe të ju thot, ati dhe thot, që në gjusë se na pjeni me lekë, jo marron. Dhe shqipe që ku kërku edhe thot dëzija, kjo dëzija, dhe si marë, më të marë të tigen. O zot di, me të vërtet, kur du një parafot që i fëllë kësa, e ka bëhë të kaliberisa, po unë du me di që ka kaliberisa, unë du me di që ka shqiprimër në Shqipni, shqiptarë në shqiprimër, po mi o mështë në metëm 5-10 vjetë në në kotelën e jetës të kriminelit, sa i ftyrët në nëzirë të kohë me shqiptarë, që fi ma shumë ato në Amerikë mërë, po ku i e mërë o popull le për shqiptarë mërë. Po ku dëni ma, a di që të të në thonë dy uthime në Amerikë mërë, dy uthime me tonë një stafë, me vjenë shqatër e me zona mërë, të shku e të pagu njësën e gjokut qiptar e të shpenzu këtë super gëllshedra a Shqipërisë mërë. O popull qiptar le për më shohi një herë e mija mërë, e ta dukën mërë, dukën të dëllëj mënyrën, se këtë shka vlerë mërë, po këtë nuk e dinë mërë se qërë të tyre ka mërë, që këtë është mafja botë mërë. Po mërë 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 dhe shtë i herë të mërë shqiptarë lepëj. Po lepëj shqiptarë mërë, një shqiflet nga një shqiflet dhe për para. Qaliu, qaliu, po ne jena ushë për ushë punë si për në hëndë. Sotë mërë, ne jena, ne kërkujmë që shbonë në kështë, e ne këna në larim të nga që tje tje bo shqiprinë rrahë mërë. E qartë, e qartë. Ku është mërë gjërë shqiptarë, ku këri mërë shqiptarë mërë, ku jeni mërë ju gjemë të rrimër të soj kohë mërë. Se na gjemë të rritë ma mbërë të mënume, bom, shabom. Po ju mërë si e këtë një gullëshe dhe në këtë kriminel mërë. Po këtë të gjinë është dëllë i mënyrë me shduk në hoqë a vëllë këtë shku për kriminel mërë. Okej, mirë. A të shvatë komën shqiptarë mërë. Të shvatë mërë a shqiptarë mërë a thotë jem të bëhë dhe si mërë. Po këtë dhe si e këtë kriminel mërë. Për e për e Shqyrbja kë, që i votojnë për me bo me vjellë Shqiprinë, me bo Shqiprinë, nga gjenës i ashmarë. Mirë, unë të falenderoj, falemderit, falemderit dhe të prejtë.